Pas vrasjes së Jonadës, vajzës që u vranë në bregdetin shqiptar nga skafi që po drejton të një zyrtari policisë së Elbasanit, shoqëria civile ka organizuar një protestë me moton "Nuk e vrau Varka, por shteti". Pjesë e kësaj proteste ka qenë dhe moderatorja Bora Zemani së bashku me djalin e saj Arborin. Të shumta kanë qenë reagimet e VIP-ove për këtë ngjarje në rrjetet e tyre sociale, por siç duket, askush tjetër nuk pati kohë për protestën. Bora Zemani është filmuar nga një fanse në protestën e organizuar dhe kjo video është postuar në TikTok me mbishkrimin "Po VIP-at e tjerë ku janë? Apo mjafton një story në Instagram? Jo, o të mirë ju, duhet të jeni prezent në mes të popullit, siç po dalim të gjithë."